Në kulmin e fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 majit, kryeministri Edirama ka nxjerrë në pak konfliktin me kryebashkiakun aktual të Tiranës, Erjon Veliaj. Gjatë një interviste për emisionin Wake Up, Rama është faqur kritik për mënyrën se si Erjon Veliaj ka drejtuar Bashkinë e Tiranës, megjithse ka rikandiduar për një mandat të tretë. Ka lindë me këmish, sepse unë jam kryeministër, kam bërë kryetarin e bashkisë dhe kam në gjak të eksperiencë, dhe kap veten kur shkoja shtetit, jam në makinë dhe shoku i kanë kazanët e plerave. Duke pasur në gjak të eksperiencë, duke pasur në gjak Tiranën, sigurisht jo vetëm me mbështes Lalierin, por edhe nxis më shumë. Pastaj ka gjëra që unë do t'i bëja ndryshe, që do t'i bëja më mirë, nuk diskutohet. Kjo deklaratë e kryeministrit në mesin e fushatës zgjedhore vërteton edhe një herë konfliktin dhe rivalitetin e heshtur mes tij dhe Erjon Veliajt, një rivalitet që u vure që në nisje, kur Rama personalizoi fushatën për sjelljet lokale dhe vendosi në gjithë kryeqytetin banerat me posterat e tij, duke ignoruar Erjon Veliajn.